Paso, sot premë të orë 6, Top Albana Radio. Mi mbrëma gjithë nga Paso, Top Albana Radio, live në emisionin ton të përjavshëm me Edi Manushin. Mi mbrëma. Lorenzo Minin. Mi mbrëma, drejtor. Gzim Sinemati. Mi mbrëma. Jemi live edhe në Melodi TV, si gjithmonë, çdo të premte nga ora 18 deri në orën 20 për diskutuar për ngjarjet më të rëndësishme sportive në vend dhe në botë. Ishin intervistat e trajnerëve mbas ndeshjeve të kupës, ishin ndeshjet e para që u zhvilluan këtë javë, ishte eventi më i rëndësishëm i mesjavës shqiptare të futbollit, me fitoren e Vllaznisë e Ignatias 1-0 me Vllaznin, ku Vllaznia mbylli ndeshjen me dy kartona të kuq dhe fitoria, duhet të them, pak edhe surprizë e Kuksit 2-0 me Tirana, po mund të kishte përfunduar edhe më 5-0. edhe më rënd nga rezultati dhe nga rastet që humbi Kuksi. Është e çuditshme se si Tirana pson golat në këtë periudhë të kampionatit. Më kujtoa edhe ndeshja me Teutën Lorenz Shqipam live në stadiumin Air Albania edhe javën e kaluar. Po ka një moment, domethënë, që është një skuadër që mund ta mundi kushdo dhe mund t'i shënojë sa gola të mundet. Domethënë është e çuditshme se si është kjo gjendje e Tiranës në këtë periudhë të kampionatit. Në fakt ishte fotokopia e ndeshjes me Teutën, edhe ajo kuçi. Dhe më duk pak e çuditshme deklarata e Fakut, që thotë luajtëm mirë, po nuk e di si pësojmë golat. Pak e çuditshme më duk. Jo, thonë vërtetën. Hajm golat. Po, megjithëse muja gjerimet përmendet të hëngurën. Po, shiko, trajnerët zakonisht në Shqipëri e ruajnë shumë ndeshjen, e ruajnë aq shumë sa ndonjëherë edhe s'din çfarë thon, po. Nëse ashtu e ka parë Faku, e ka parë direkt nga stoli. Ne që shikojmë nga televizioni, kemi tjetër mendim. Po e vërtetë është që i thekë Glenn Tirana është me të vërtetë është një ekip që me gjitha të investime që u bënde tani nuk, po mbet Final Four-in, rezikon të dalë edhe nga kupa me rezultatin 2-0 dhe mund të dalë si vjetë edhe pas një loj as Evropë, as titull, as një, du më thënë, dështimi madhë shumë. Në këndon, duke parë situatën në cilën ndodhën kampionat, mendoja që në kupa ta fati i madhi Bushqeshi, po, qira Kuksi është kundështari i dobët, por edhe kjo që ndodhë kampionat është pak e çuditshme. Skuadra e fundit në renditje, në që është Kuksi. Skuadra me vështirësit më të mëdhaja, ka ndru 5 trajner këtë vit, mos gaboj. Po, shumë trajner. 4 trajner. Lojtar pa fund, më dhënë situatën cilën e ka dramatike dhe të shkoj deri në finalet kupës, është e çuditshme më dhënë se çfarë ndodh në Shqipëri. Megjithatë, që po do ta vazhdosh çudin, mund të ndodhë që Kuksi të bjerë nga kategoria dhe të luajë në Kupën e Evropës. Po, mund të ndodhë. Sepse ekipi që do të dalë në finale, po them, që është shumë e favorizuar Kuksi për të dalë në finale. Tani 2-0, ndeshja e parë është rezultat shumë i mirë. Mund të dalë, është Ignatia dhe Vllaznia që një nga këto do dalë, që merr pjesë në Kupën e Evropës dhe vendi që lirohet nga po vendi që lirohet mund të shkojë nga kampionati, nuk shkon nga kupa. Kjo është e çuditshme. Është mund të shkojë, jo, nuk mund të shkojë nga kampionati. Pse? Sepse vendi 4 do digjet nga kampionati. Pse do digjet? Po do digjet si finalisti kupës, mund të dalë edhe kampion, po them, Gnandia kampion dhe finalisti kupës shkon në kupë. Ah, po, finalisti kupës. Kupës, si finalisti kupës në rast se kualifikon. Po. Do ishte rast i kaq që një ekip bie nga kategoria dhe luan në Conference League, domthonë çuti e jashtëzakonshme. Futbolli. Po që ne, jo, po. Edhe një gjë më bëri përshtypje, deklarata e trajnerit. Revolucion. Deklarata e thotë futbolli është çuditshëm. Po çudi ka surpriza. Nuk thotë që kjo është tendencë, që kjo është fundi i futbollit. Që një ekip që është keq kampionat, shkon në Premier League. Futbolli më gjithë është fundi. Nuk është Premier League. Ç'kemë futboll më rëmë të marrësh fundi ti. Po një sekondë më ti detajisht po flisje. Ti do të marrësh. Atë ti do të marrësh. Sa vazhdon ti? Po jo, sepse shikoj, ti do të më vësh disa. Ti ma bën fort, më çfarë është kampionati anglez? Ke forcit bën bën kampionat. Tash i çuditshëm, tash i fort. Tash i çuditshëm. Ai kupën e ka bërë që çes thua që njerëzit e din kush do të fitoj kupën dhe dorëzohen. Kush e fiton kupën? Nuk e di, e din ata që japin, ata që japin për mi. E din ata. Shkon FSF. Pyet kolektin tuaj që punon këtu borri. Sa marrësh vesh kush e fiton? Ju ka dalë. Edhe kush e fiton kampionatin? I ke gjithë kolegët që punojnë në borr. Unë për vete nuk e di kush e fiton. Ne e dim për vit se di këtë. Unë nëse di kush e fiton kampionatin, lutem më mirë kupto. Isha në stadium. Mirë kuptoj. Sa filloi fjalia ndërprerë mirë kuptoj. Jo, Dinamo Teuta, kisha një vesh. Si çegam? Si si thua ti si e që ndërpret fjalia? Ogzim. Po falmë se fillove sul direkt. Po se mos, si drejtori drejtori ke qenë fjalia. Lagatohesh. Se ndonjëherë dhe duhet të ndërpret fjalia. Jo, kishë ndërpretja për javë. Jo, jo. Ti je bravo qoftë. Ti vazhdo se ti do rastë. Isha të japin ai lajçet. Kur të shifte rigjon ty. Kur isha pas Dinamon me Teutën stadium, kisha një si puna jote këtu ke veshë gjithkohës që më thoshte.
e ka shit këtë neshin arbitrish me të utën çdo gjë ne më demoralizoi. Ne ta dëm minutën 10 kot. Por taft petlla Dinamo. Tash jo harret ky zinë sinema gjithë vitin kur do të është puna, a di si është puna? Faleminderit për komplimentin që kisha njësi puna ime në krah. Që ai në stadium ishte barabartë me unë që jam këtu. Po ky më ishte ky opinion personal. Ky më ishte. Po mi më ishte stadium, jo po personal personal, kurse unë kam opinion tjetër. Ka tani opinion personal. Manush, unë nuk vi me aksion këtu me thënë që do shpallim më të mirë në TUT-s dhe TUT-a kështu, TUT-a kështu. Kur TUT-n ti e ke pa çka ka bëu gjithë vitin dhe e filloi konkursin këtë TUT-a. Filloi ke Ignatia konkursin. Jepja Ignatis një herë 7 javë rresht, pastaj më të mirë gjë e këtë UTA. Pasi kemi qenë kundra. Po jo, po si është kjo punë kështu? Po kjo është krize. Nuk e kuptoj dot. Atë jep ai trofe federatës që vdiqja ja atje dhe tha vdiqja ti ku donte. Vazhdo, jepi gjithë trofet jepi. Çfarë ka federata në zgjidhje bash për gjendën e Tiranës? Kishte defibrilator atje apo? Se edhe futbolli jon s'ka defibrilator. Edhe futbolli po pushon zemra. Jo, shiko gzim. Nuk ka njëri stadium, lutet Dinamo, ju thoni duhet 10 milion lek. Nga dalin ato lek kishin 10 veta gjithsej stadium. A pat ku luti Dinamo? S'ke do të paguaj. A pe pamje kanë ndeshur? Paguaj Dinamo po. Çe stadium rresi se pash. A pe ç'a pamje ishte? Me atë filloi misioni ti. Jo fitoi kjo, fitoi ajo. Ku janë njerëzit? Pse i fshihen kupës? Pse i fshihen kampionatit? Pse nuk e duan? Gjë arsyet. Shiko tani. Gjë arsyet që njerëzit po paksohen tamam. Në Iran Albania ka qenë atraksion përpara. Vinin njerëzit për të pas stadiumin. Tash i zumë para stadiumin. O gzim se ishte edin, familjar kanë majë kështu gjëra shumë. Edi nuk e thot gjitha, po edi si tha pjesën e dytë tha gjitha. Duhet të kesh nerva çeliku tha që ta shikosh ndeshjen. Po jo more ishte dobë Dinamo. Një ndeshje Dinamo si më shkëlqen. Një ndeshje që ishte shumë i mërzitur me Dinamo. Asnjë aksion nuk shikon asnjë aksion në 10 minuta. Ata që i çik më mirë po ta marrësh 90 minuta totale. Po prap s'kishte as. Por kjo më bizdis, kjo që gjithkohë thoshe, a shef e kanë lanë, favorizohet ajo, favorizohet ajo gjithkohë. Po i priti portierit dyer penaltin më. Falici. Po mirë, si favorizohet ajo kur ndeshja? Po ti etore tim që duhet dalë ajo kështu gjëra, sepse do një gjë për Dinamo. Po favorizohet ajo. Ora Edi mos i merr gjithë aty kështu. Po mirë, më këtë po marr. Atëherë mos flasim më dalli që kush fjalë për rezultat. Ah, për cilësinë, kush po mburr që ka cilësi kampionati? Kush po thotë që futbolli është i shëndetshëm në Shqipëri? Kush po thotë që jemi në gjendje më pirë të mundshme? Është një krizë e Tiranës që ursa e mbaj me futboll Tiranës e ka panë gjendje si kjo. Hajde ta diskutojmë që s'ka njerëz stadium pse se dimë që gjithë që ka edhe futbolli, që ka probleme serioze, që ka probleme me pagesat, me gjitha këto. Po themi tani që ku po nuk do marrë këtu, do marrë këtu së caktuar këtë sërish. Po s'do të më vite, pse çka ka ndryshuar? Ai ke, ka ikur Armando Duka atje ke. Çka ka ndryshuar? Jo të gjithë, jo. Po thot njëri më. Po kampionatin ai ta bëri, ta demotivoi. Ti ka bërë ekipet që smer vesh ku është Tirana. Një nga përveç hallat vetë që ka është skema që i bën njerëzit pa interesuar fare dhe ekipet. Përveç asaj, lojtari Ignatias erdhi në emision edhe tha mirë që do na largojnë nga Rogozhina. Mi që do shkojmë në stadium tjetër. Po këta janë as me ne tha. Po pse ti me ju tash, ti me të katërt? Po pse ti? Kur janë, kur kanë qenë me të katërt këta tha? Këta vetëm me njërin. Shkojmë pak publicitet dhe vazhdojmë diskutimin. Bëj reklamë.